Dita e diel për plajin e Durrësit ka sjellë pushues të shumë vendas, por dhe të huaj nga vendet fqinje. Donë se sot temperaturat karakterizohen nga një mod disi i paqëndrueshëm, duket se nuk ka qenë problem për pushuesit. Për kundrazi, ka rritje të numrit të tyre. Shumë banor vendas, por dhe pushues nga vendet e rajonit, kryesisht nga Kosova, shprehen të kënaqur për kushtet që ofrohen, pasi gjejnë qetësinë e kërkuar. Me sy të lirë, shihet qartë çadra të mbushura plot dhe kjo tregon se interesi i qytetarëve për plazhin e Durrësit është shumë i madh. Plazhi i Durrësit, pavarësisht disa mangësive, si ngushtimi i dukshëm i hapësirave publike, mungesa e dushëve dhe e banjove, mbetet përsëri një prej plazheve më të popullsuar. Po në përgjithësi kanë qenë të mira kushtet, kanë qenë të mira edhe pastërtia, kanë qenë të mira edhe rendi dhe pak a shumë të gjithë që kanë parë janë të kënaqur. Ne vim nga Londra, jemi atje. Nga Londra, si po, duket plazhi? Mirë, shumë mirë, shumë mirë. Na pëlqen shumë. Sa të vit që vini? Vim çdo vit, ka 5 vite që vim. Si duken kushtet e plazhit? Mirë, mirë. Shumë në rregull dhe banesat janë shumë në rregull dhe pastrimi është shumë në rregull. Ju faleminderit për mikpritjen e juaj dhe u përshëndes gjithë të mirat në të ardhmen. Pe Prishtinës. Si duket plazhi në Durrës? Po mirë, nuk është edhe keq. Me krahasu me vitet e kaluara pak më mirë. Pak më mirë. Sa të vitesh ju vini këtu? Po kohë që viti i 7 me radhë. Si duken temperaturat? Po mirë, mirë, mirë. Pak të jam të larta, po pe përballojmë disi. Po kushtet e plazhit, a duken përshtatshme? Kushtet e plazhit mund me qenë më të mira. Janë përmirësueshme, po mund me qenë më të mira. Ka mungesa në toalete, ka taksi, dushe ka pak. Plazhi me përjashtim të pastërtisë dhe të toaleteve publike, të gjitha janë rregull. Kto duhet? E toalet, banjat publike dhe pastërtis. Dhe plazhe publike. To trija mungojnë. Pastërtia është zero. Zero është. Nuk keni banjo, nuk keni tush, nuk ka edhe aq kulturë të lartë si kur në përvene tjera të Evropës. Nuk ka. Është shumë niveli i ulët. Nga vjen kjo, kush vjen nuk e di. Kush e bën këtë nuk e di. 10 vite vi këto. Po. Mirë, mirë, ka përmesime, po, ka vend edhe për përmesime, hala. Për Adrianet, pushuesit nga vendet e tjera, shprehin mirënjohje për vendin tonë, ku gjejmë pritje dhe dëshirë për të përmirësuar cilësinë e shërbimeve. Por, ata nuk urojnë as të vënë dukje mangësitë, që përsëriten çdo vit dhe nuk gjejnë zgjidhje. Policia shtetit zbulon 14 parcela të mbjellë me mbim narkotike në Kruj, por personat përgjegjës për këtë veprim të kundralishëm ende nuk janë identifikuar. Prej më shumë se 2 muajsh, tashmë, duke marrë shkas dhe nga stine e përshtatshme, efektivat e drejtorisë së policisë së shtetit në qarkun e Durrësit kanë ndërmarrë operacione të vazhdueshme, kontrolli për zbulimin dhe asgjësimin e bimëve narkotike të llojit cannabis sativa. Kontrollët janë përqendruar kryesisht në zonën e Kurës, e cila për shkak të terrenit malor ofron mundësi për kultivimin e bimëve narkotike në parcela larg syrit të njerëzve. Gjatë 2 ditëve të fundit, në një operacion të tillë kontrolli, të koduar BUPQ 2015, uniformat të blu ishin të fshatit Mallkuq. Kontrolli ushtruar në tokat buqësore të fshatit, si dhe në tokat kodrinore të fshyra pas shkurave, efektivat e policisë së shtetit zbuluan 14 parcela të veçanta të mbjellë me bim narkotike. Në total, u gjetën 572 rënjë bim narkotike, e cila u asgjësuan me anë të djegjes. Por, duke qenë se vendet ku u zbulua bima narkotike nuk janë në përcjellje të banorëve të fshatit, identifikimi i autorëve ka rezultuar i pamundur. Burimet zyrtare, policorët në Durrës bëjnë të ditur se ka nisur hetimet në rrugë operative për zbulimin e personave përgjegjës. Këtë të diel, kisha ortodokse i referohet raportit që krijojmë me njerëzit e tjerë dhe se si duhet ta krijojmë këtë raport. E për ta bërë më të qartë, këtë të diel sillet një ngjarje që tregon Jezu Krishti, ku një huadhënës kërkon t'i kthej borxhin huamarrësit të tij, i cili lutet t'ia fal sepse nuk ka të paguaj, e ai i fal plot 10.000 taulanda, e cila mund të prokufizohet me një vlerë jashtëzakonisht të madhe. Ndërsa huamarrësit që ju fal borxhi takohet me një person që i kishte borxh shumë herë më pak se sa ai i kishte atij të parit, por ky jo vetëm që nuk ia fal,
por e hodhi në burg derisa t'ia lajë detyrimin. Kjo tentative e tij bëhet për një borxh I cili nuk kalon kufijtë e një dite pune. Kështu vendosur midis dy sasive të borxheve dhe reagimit të çdo njërit prej huadhënësve, bëhet I qartë jo vetëm reagimi, por edhe karakteri I çdo personi. Marrëdhënia njerëzore zhvillohet brenda jetës, e cila përmban marrëdhënie tregtare, monetare, politike, etike, ekonomike, fetare, shoqërore, familjare të tjerë. Por kurseci të gjitha këto të jenë mbizotruese të jetës së njeriu. Pra, e mira materiale nuk duhet të bëhet mbizotruese e marrëdhënies njerëzore, pasi marrëdhënien do ta themelojë ose zhvilloj në interesin monetar apo tregtar dhe nuk mund të zhvillohet në një marrëdhënie sakrifice, falje, mirëkuptimi dhe dashurie. Kështu, çdo lëvizje e marrëdhënies ka një çmim, e përpasoj marrëdhënia shndërrohet në një shkëmbim vlerash monetare. Marrëdhënia është një shkëmbim midis dhënies dhe marrjes së faljes. Në qoftë se kërkimi dhe marrja e faljes sundon mbi dhënien e faljes, atëherë njeriu humbet nocionin e shikimit dhe vlerësimit të personit tjetër. Kështu ai kthehet në një person në pamje të parë I zakonshëm, por në thellësinë e tij ka dhe shpreh përfitimin mbi personin tjetër. Kështu ai shpejt harron faljen e marrë nga të tjerët, vlerësimin e të tjerëve dhe shndërrohet në një person të dhunshëm për të marrë borxhin I cili në raport me atë që të tjerët I kanë falur ishte I papërfillshëm. Qëndrime të tilla e kufizojnë zhvillimin e shoqërisë njerëzore, pasi marrëdhëniet nuk zhvillohen drejt, dhe kur ato nuk zhvillohen drejt, pasojat janë negative. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik sapo kanë kremtuar ditën e ngritjes në qiell të Marisë së Virgjër, nënës së Krishtit. Të ngriturit e Marisë së Virgjër në qiell është një dogmë mariologjike në Kishën Katolike. Piu I 12 në ditën e të gjithë shenjtorëve në vitin 1950 gjatë kremtimit të meshës në mënyrë solemn në shpalli se hyjlindja e pamëkat, Maria gjithmonë e Virgjër në fund të jetës së saj toksore ka qenë ngritur me trupe me shpirt në lumturinë qiellore. Me këtë akt, Piu I 12 ka shpallur dogmën e re, të katërtën për zonjën e bekuar. Kjo e vërtetë besimit të krishterë katolik ngërthen në vete jo vetëm të vërtetën për Marinë, por edhe të vërtetën për Jezu Krishtin, sepse dëshmon thelbin e fesë, ngjalljen e Jezu Krishtit. Kështu, të ngriturit e zonjës e bekuar është siguri e gëzueshme dhe shpresdhënse se të bashkuar me zonjën në fe dhe lutje do të vijë ringjallja për të takuar me Krishtin e ringjallur në qiell. Besimtarët e krishterë gjithmonë kanë besuar se nëna Jezu Krishtit dhe nëna jonë qiellore në çastin e vdekjes ka qenë lumturisht e ngritur në qiell te biri I vet. Ndërmarrja e shërbimit pyjor matë në këto ditëvere të ngjan me një fush drush ose trupash tipike e para viteve 90. Sipas informacionit që morëm pranë administratës së shërbimit pyjor matë, këtu gjenden të bllokuara 79 metra kub druzjari dhe 13 metra kub trupa. Këto lëndë drusore janë kapur kryesisht në Zall Gjoçaj dhe Mbazdeje. Burime zyrtare konfirmuan se problem vijon të mbetet zona pyjore e Lurës dhe zona që kufizohet me dibrën, pasi shumë persona të papërgjegjshëm me makina pa targa marrin lëndë drusore për të furnizuar gatrat dhe qytetarët e Peshkopis për ngrohje. Ky shqetësim është ngritur edhe në nivelet më të larta shtetërore, por nuk është gjetur ende një zgjidhje. Kapacitetet e vogla në fuqi punëtore e shërbimit pyjor mat kanë të pamundur të kontrollojnë të gjitha pikat kritike ku pritet lëndë drysore në mënyrë të paligjshme. Sa I përket të problemit të zjarreve të rëna në sipërfaqet pyjore në mat, burimet zyrtare konfirmuan se deri tani janë shënuar 7 vatra zjarri, ndërsa të përfshira nga flakët janë 15 hektar pyje. Mendohet se zjarret janë të qëllimshme dhe shërbimit pyjor mat në bashkëpunim me policinë e shtetit po punojnë për kapjen e autoreve të mundshëm. Këtë vit shkollor në shkollën e mesme profesionale Mihal Shahini në Cërrik do të hapet dega e re agrobiznesit. Sipas mësuesit Agim Uruci, pritet vetëm miratimi nga ana e Ministrisë së Arsimit që kjo shkollë të pranojë edhe nxënës në këtë degë. Kanë filluar bisedimet me mësuesit dhe prindërit e nxënësve që përfunduan klasën e 9 brenda dhe jashtë qytetit të Cërrikut.
Shkolla Profesionale Mihal Shahini në Cërrik, që nga viti 1968, ka fituar një emër shumë të mirë. Prej saj kanë përfunduar shkollën e mesme mirë anëzënës, jo vetëm nga rrethi Elbasanit, por edhe nga rrethet fqinj. Tentojmë të hapim degën e re në shtator agrobiznes, sepse është më të mirë të zonës, por njëkohësisht kemi edhe bazë materialet atil, sepse ka qenë e hapur dikur. Njëkohësisht kemi edhe mbështetjen edhe të bashkisë të Cërrikut, të kryetarit saj zotit Altin Toska, por njëkohësisht edhe të bizneset fuqishëm të zonës, zotit Ndriçim Bullari. Njëkohësisht kemi edhe mbështetjen e Simore, të zonjës Jolita Cungu. Dhe themi që me mbështetjen e gjithë këtyre operatorëve edhe të Ministrisë Mirëqenies Sociale dhe Rinis, ne bëjmë të mundur që duke hapur këtë degë të re, të krymullojmë sa më shumë kontingent me të cilën ka nevojë kjo zonë dhe kjo shkollë me kaq tradita. Sa nxënës do ketë si vjen viti i parë? Ne pretendojmë që të kemi 7 nxënës në vitin e parë. Të ndarëm në këto 3 degë që operojmë neve, në bujësi, SHMT, pra Shërbimi edhe Transporti, agrobiznesin për cilën do hapim, për inkluzivisht dhe veterinaria që do të ndërë nxënës konviktor? Pa tjetër, në konviktin në mundëson dhe në siguron kontingent, sepse dhirë që në vendim qeverie, konvikti është falas. Krijimi i degës agrobiznesit ka gjetur mbështetje jo vetëm nga biznesmenët vendas, por edhe nga bashkia e qytetit. Për herë të parë, me hapjen e kësaj dege të re, kësaj shkolle profesionale do t'i shtohen edhe 27 nxënës të rinj. Pas përfundimit të shkollës, nxënësit jo vetëm që do të aftësohen në këtë degë, por do të kenë mundësi të vazhdojnë studimet e tyre edhe në shkollën e lartë. Më shumë se sa një përmirësimi kushteve për të përfshirë edhe kategorinë e personave me aftësi të kufizuar, stacioni i trenit në Modunjë në qytetin e Barit është rikonstruktuar plotësisht. Krahas transportit urban, gjatë 10 viteve të fundit, qyteti i Barit ka zbatuar një projekt ambicioz për të përfshirë edhe transportin hekurudhor të udhëtarëve në forma të lëvizjes e njerëzve brenda qytetit ose duke lidhur Barin me rrethinat e tij. Por puna për të ofruar sa më shumë njerëz tek treni dukej sikur ngecte tek stacionet, të cilat nuk kishin kushtet e përshtatshme për të garantuar një qarkullim të shpejtë udhëtarëve në hyrje dhe në dalje. Ndërkohë, sa i përket kategorisë së personave me aftësi të kufizuar, stacionet e trenit nuk ofrojnë asnjë prej kushteve të domosdoshme. Në këtë mënyrë, treni, pavarësisht se është më ekonomik dhe më efektiv sa i përket shpejtësisë së lëvizjes, ishte krejtësisht i papërdorshëm për një pjesë të udhëtarëve. Ndërkohë, me stacionin e Modunjës ka nisur rikonstruksioni i tyre me qëllim përmirësimin rrënjësor të kushteve. Tani, ky stacion në shembulli më i miri për qasjes së re të trenit në marrëdhëniet e tij me personat që duan të lëvizin nga njëri vend tek tjetri. Italia dhe Greqia vjojnë të mbetën thuajse të vetëm në qendër të krizës e emigrantëve klandestin. Numri atyre që tentojnë të hynë në Evropë rritet, siç rritet edhe numri atyre që humbin jetën gjatë lundrimit, ndërkohë që në tokë, në vendet pritëse, situata e sigurisë është e nderë. Ishujt e vegjël grek të detit Mezdhe janë mbushur plot me emigrantë klandestin, ajsa numri tyre ka kaluar edhe numrin e banorëve të ishujve. Mungesa e kapaciteteve akomoduese ka bërë që çadrat për strehimin e tyre të përkohshëm të ngrihen kudo, deri edhe në lulishte anës rrugëve dhe në fushat e lërtë të stadiumeve. Klandestinë që mbërrin në Greqi janë më së shumti nga lindja e mesme dhe vendet e tjera përreth si Siri, Irak, Afganistan, Pakistan, Iran e tjerë. Por statusin e refugjatit mund ta marrin vetëm sirianët pasi janë një vend i përfshirë nga lufta. Kjo ka bërë që në Greqi të krijohen konflikte mes grupeve të njerëzve nga kombësi të ndryshme, ku më problematik mbeten ata që nuk e përfitojnë dot statusin e refugjatit. Ndërkohë Italia është bërë vend i pritjes së emigrantëve të palishëm nga vendet e Afrikës. Bregdeti i Libisë është pika e tyre e nisjes dhe deri tani asgjë nuk është bërë për të parandaluar këtë lind trafiku. Mjetet detare të rojes bregdetare italiane arritën të zbulonin dhe të ndërhynin për të shpëtuar një bark me 400 klandestinë në bord, ku për shkak të mbind ngarkesës më shumë se 40 prej tyre kishin humbur jetën nga asfiksia. Numri i viktimave vjen të shtohet duke e kthyer krizën e emigrantëve klandestinë në një tragjedi të vërtetë. Autoritetet kineze në Tianjin ende nuk e kanë të qartë se sa është niveli i ndotjes së shkaktuar nga shpërthimi një magazine me lëndë kimike, e rrjedhimisht kjo ka sjellë edhe një lloj kaosi në qytet,
veçanërisht në zonat për rreth portit ku ndodhi dhe shpërthimi. Grupet e para të specialistëve që mbërritën në vatrën e shpërthimit diktuan praninë e gazrave të cianidit të natriumit, një lëndë kimike kjo vdekjeprurëse. Por me njëherë pas këtij njoftimi, autoritetet ndërhyjnë me qëllimin e evitimit të panikut mes popullsisë 15 milionë të qytetit. Sipas tyre, kyçyrja e vendit të shpërthimit ka treguar se cianidi i natriumit ishte një ndër lëndët e ndryshme kimike që gjendeshin në magazin, por kjo nuk përbënte më rrezik. Fillimisht pas raportimeve për praninë e kësaj lëndë kimike në formë të gazit, erdhi një ndërhyrje e policisë lokale për të evakuuar disa banesa që gjendeshin pranë vendit të shpërthimit dhe ishin pikërisht në drejtimin e erës, e cila mund të shpërndante helmin e rrezikshëm. Por ndryshimi i drejtimit të erës duket se ka qenë arsyeja e vërtet e pezullimit të urdhit të evakuimit dhe jo fakti se gazi helmues nuk ishte i pranishëm. Autoritetet kanë bërë të ditur edhe bilancin e saktë të dëmeve në njerëz. 104 persona kanë humbur jetën, më shumë se 700 të tjerë janë plagosur e afro 6000 kanë pësuar dëme në shtëpitë e tyre, të cilat për momentin janë të pabanueshme. Ndërkohë, pavarësisht deklaratave fillestare të drejtuesve më të lartë të shtetit kinez, se hetimet për shpërthimin do të ishin transparente, pikërisht kjo gjë ka munguar. Një pjesë e personave të zhdukur ende nuk janë gjetur, ndërkohë që nuk është bërë publike arsyeja e vërtetë e shpërthimit.